Ja si kompania tona u ka shitur produkte të skaduara shqiptarve. Shqiptarët janë një ndër popujt që ushqehen ndoshta në mënyrën më të keqe të mundshme. Së fundmi, kompania sallameve tona është gjobitur nga AKU. Gjobun kjo kompanie ka marrë mungesë licence dhe produkte të skaduara. Një rast që tregon dhe më shumë sa të pambrojtur janë konsumatorët shqiptar. Njoftimi i AKU. Subjekti tona alb me aktivitet prodhim për punim, ambalazhim, etikim të salcave të ndryshme dhe produkteve me origjinë të përzier korç, u konstatua se subjekti pasi kishte aplikuar për të pajisur me licencën përkatëse, kishte vijuar aktivitetin pa marrë miratimin, si dhe pjesërisht pa sistem gjurmëshmërie. U evidentua një sër produktesh lënë të para erza 66 kile, të cilave u kishte kaluar afati i përdorimit, si dhe produkte me etiketa të pa tonifikuara nga ana e AKU-s, salc 163 kg, mustard 400 kg, koktejl 13 kg e të tjerë, si dhe të dhëna në etiket nuk përkonin me përshkimin e produktit në kartën teknologjike. Për shkeljet e konstatuara, trupa inspektuese mori masat e më poshtme, gjop me vlerë 1 milion lek, mos disponim licence për ushtrim aktiviteti, gjop me vlerë 500 mijë lek, tregtim produktesh me afat të kaluar përdorimi, gjop me vlerë 200 mijë lek veprime në kundërshtim me përgjegjësitë operatorit të biznesit, gjop me vlerë 100 mijë lek mungese sistemi të gjurëshmërisë, gjop me vlerë 100 mijë lek etikim në kundërshtim me ligjin, bllokimi produktit për 66 kg produkte të konstatuara të pasigurta për konsum, me qëllim azgjesimin e tyre si dhe 576 kg produkte të pa etikuara deri në etikimin e tyre konfirmon ligji. Kompania në fjalë ka shumë vite që operon në tregun shqiptar dhe nuk dihet se sa produkte të skaduara mund të ketë konsumuar shqiptarët deri tani. Kjo gjë është shnjërzore sepse për të përfituar më shumë para kompania tona ka hedhur në treg produkte të skaduara, të cilat reklamoheshin sikur të ishin të cilësisë së parë. Dhe është ironike që slogani kësaj kompanie është simboli i cilësisë. Komentet